Akset kërvesore në qarkun e dursit që lidhin zonat ndryshme industriale, por edhe zonat të zhvilluar a buqësore, vazhdojnë të përbëj një problem madhor për këdo që jeton apo punon pra tyre. E thënë kjo pasi si këto akse rrugore vuajnë prej kohës degradimin e tyre të plot. Vetëm para dy ditë është që banor të fshatit pjezë unë gritën në protest duke blokuar për disa minuta rrugën që lidhë dursin me tiranën, e konsideruar si rrugë e vjetër tashma. Kushdo që kalon në këtë rrugë, ka të pamundur të mos bjerë pre aksidenteve të ndryshme si pasoj amortizimi total të saj, por edhe prezencës së gropave të më dhe të kryuar ndër vite. Të njëtin fat të trisht, vuan edhe rruga durës shijak. Aksi që litë zonën e rashbulit me bashkin shijak, vetëm emërtimin mërtimin rrugë mund të ketë, pasi nuk gëzon asnjë të drejt për të cilësuar si e tilë. Edhepse rrugët janë vepra publike, ato kërkojnë mirë të herë pasershme. Bizneset që shtrien për gjatë këti aksi rrugor vuajnë mësë shumë të degradimin e saj pasi klientët e tyre nuk mund të rezikojnë automjetet për të mbëritur në këtë zonë. Ende nuk djetë nëse autoriteti rrugor shqiptar do të marrë masa për rekonstruksionin e këtyra akseve të rëndësishme rrugore.